Qenë në akti i dorëheqjes për arsye krejt personale të tij, pasi rezultatet në punë flasin vetë. Zoti Çele, i cili aktualisht ka mbajtur detyrën e drejtorit të Inspektoratit Qendror Teknik, edhe aty ka kryer detyra shumë të rëndësishme dhe ka pasur rezultate jashtëzakonisht mira. Menduam që është një kandidaturë shumë e vlefshme, shumë e mirë, e cila do ta zëvendësojë denjësisht zoti Seferi dhe madje do ta çojë punën më parë. Mbi 7555 qytetar lidhën kontrata me operatorin e shpërndarjes brenda një muaji nga nisja e operacionit për t'i dhënë fund vjedhjes së energjisë. Mbi 8200 akt marrëveshje u firmosën me abonentë të debitorë vetëm për një muaj, duke çuar në rreth 21000 numrin e qytetarëve që ligjëruan raportin me operatorin e shpërndarjes, duke u bërë abonent të rregullt. Që për intensifikimin të operacionit terren, pas datës 27 tetor, numri prerjeve të lidhjet palishme arriti në 51592, ku numrin më të madh Z Tirana me 13410 prerje lidhjes palishme dhe debitore. 569 persona janë arrestuar për shkak shkeljeve dhe abuzimeve në energjinë elektrike, ku sërish vetëm në Tiranë numërohen 210 raste. Jo vetëm që është ndërmarrje më strategjike, por është ndërmarrje ku varet dhe fatet realisht fatet e qeverisë nga ecuria e kësaj ndërmarrje. Pra kjo duhet na shërbejë të arrisim impenjimin, të arrisim do rezultatet gjithë njëherë më të mëdha.